E kuptoni, ky njeri, ky është armiku më i madh i Evropës, mu një çudi e madhe me bashkimin Evropian, me shtetet e bashkuara të Amerikës, se si e marrin me qëtësi këtë gjë. Para me ndonë si kur ta bënte Shqipria, Edi Rama, ose kryeministri... Tashi, çfarë do? Nuk do ta dëgjojmë as Amerikën tani, do i dalim kundër Amerikës. Le të merr për Amerikave Vučić. Janë më të shqutë se ne, Amerikanët. Se po mos ishin Amerikanët, nuk ishte çliru Kosova. Po, kush të çliru? Po mos ishin Amerikanët? Po të kuptoj se distojnë, nuk po të kuptoj, po të kuptojnë fjallë. Qysh po të dhe njerë? Kosova u çlirua, Kosova u çlirua... Po mos të kishin qenë Amerikanët, Kosova nuk do të ishte këtu ku ishte sot, në lirinë e... Po të mund vjenë që di se sa letë marim... Sa letë marim, po mirë mos të marim letë... Pse marim Amerikanët letë hapjen e flamurit? Po e dinë Amerikanëve, do bëjmë në politika në Amerikanëve të ashtë... Po pse zgjedhë në stadion të bëjë Vučić këtën këndvështrimin? Po puna vetë, po kujti duajmë? Po mirë, pse zgjedhë... Po mirë pra, pse në këndvështrimin tënë, pse në stadion... Po është idiot më shkafsh, do marë! E kuptoj, e pra... Êshtë fashist, është nacionalist, po është puna e ti, do nënë ti vazhdo në meresh me ato. Po, përfundoj e pleura. Mirë pra, i alë, qiko, a i thotë që... A në këtirë, inderuar, a në këtirë, bisetojnë për to që ka ndohë. Pa tjetër pra pleura. Po, po të thonë, po e ka ndohë. Po, e ka, digjo, pleurat, pleurat, e ka nga Meraku Baku, se duhet shojë, shojë ndeshje. Êshtë hapur ndeshja kërë regjia. Po, jo me kam gjithë tonë, të që. E kene të djathë, të djathë, idhë nga një sy, se qërë bëndohë. Po, të ashti, zotria thotë, zotria thotë, me shumë, me shumë respekt, zotë. Si, është bërë me Shqiprinë, thotë. Kush? Pleurat. Po, nemi, ne. Je bërë me Shqiprinë, thotë? Urdo? Je bërë me Shqiprinë, thotë, ali? Po, unë e du Shqiprinë më shumë se ty, zotri. Jasë me sojë kurë. Po, e di, po, o, zotri, po ti nuk mje fare mu. O, zotri, ti nuk mje fare mu se qëfar bëjun për atë dheun tim dhe qëfar kam bërun për Kosovën. Dhe qëfar kam bërë me flamurin shqiptar, me flamurin shqiptar, mu me shkijeve e kam rajtu në flamurin shqiptar, edhe s'ma ka lujt njëri. Po, ti nuk mjef mu, t'lutem, kaq. Kaq, kaq, ti nuk mjef mu dhe mos i gjykon njerëzit që nuk mjef, kaq. Për që të ashtë i mërë? Po mirë, unë do t'i them pleuratit mos të nga cmojës. Do dhe, zotria thot të ashtë i që ne duhet t'a diktojmë Amerikën se qëfar politike me bo Amerika. Se si t'a marri, si t'a marri Amerika Vučićin, t'a marri seriozisht apo jo? Pleurat, pse e nga cmojnë Bakun të kjo pjesë që nuk e do, do me thënë, ti e do më shumë Shqiprinë se saj? Unë e dyshoj që do atë shumë sa që po e mërë tjeshtë. E ka ngrit një president, dhe ka bo një kësa. Unë mërë me dyshimet e njerëzë e mërëzotri, se kam gjona tjera për të bo. Me u mërë me dyshimet e shdo njeri u. Qëfar gjera? Qëfar gjera? Punët t'i shërbej familjes time, t'i shërbej punës time, t'i shërbej atë dhe u tim. Kjo është patriotizmi. Nuk është patriotizmi me shë Amerikën që si tregon vendi Vučićit se është fashist dhe nëzori një flamur. Që është duke ngritë Serbia në Balkan, është duke bo vegel e Rusis, është duke mashtru Evropën, është duke pretendu t'i hisive Amerikës. Edhe ne po rrim heshtje, Shqipëria me kryeministër Edi Rama rrim heshtje, ju e merë në shumë pjesë. Po qëfar do bëjnë jo? Jo, është që nuk budon të ndorë. Qëfar do bëjnë to, qëfar do bëjnë? Qëfar propozon kjo? Duhet reagimi ashpër, reagimi ashpër, duhet që njëre për gjithmonë. Cili është reagimi ashpër? Një ullje, në dy karika nuk putesh, ojë me ata, ojë me Evropë. Kash, tu përfundat, jo të e mor një letë, një flamurën më bashkë dhe... Po sugjeroje, pëse nuk e sugjeroje në Europës ti? Tu ke nga datu sërbin një akurë. Pleurat, ti refuzon, një pyet e kam, ti refuzon të shosh gjdo ndeshjet të Serbis në kampionate? Gjithmonë. Gjithmonë. Gjithmonë e refuzoj me shiku deri sa Serbia nuk e heq nacionalizmin fashist në krye. Me presidentin që ka dhe partit cilat jenë nacionaliste refuzoj dhe refuzoj tjenë demokrat për valkyre. Që ta pyes dhe Bakun